gjithë praneshëm këtu sot, të nderuar qytetarë. Jemi sot këtu së bashku për të shpalosur punën tonë për vitin 2022. Një vit shumë dinamik, me shumë sfida në aspektin geopolitik, që ka ndikuar në ekonominë dhe tregun tonë, por sot do t'i shpalosim kryesisht sukseset tona, për përmirësimin e mjedisit e të bërit biznes, për zhvillim të metem të industrisë, inovacionit ndërmarrësisë tregtisë, turizmit, investimeve, rregullimin e tregut të naftës, mbrojtjen e konsumatorit dhe më shumë për të mirën publike për qytetarët, biznesin dhe për shtetin tonë. Përmirësimi i mjedisit të bërit biznes ka qenë një nga prioritetet e Ministrisë Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë gjatë vitit 2022. Dhe për këtë qëllim kemi punuar gjatë tërë vitit në hartimin e politikave dhe plotësimin e kornizës legislative krahas zbatimit të programeve përkrahëse për ndërmarrjet mikro të vogla dhe të mesme, negocimit të marrëveshjeve tregtare dhe mirë funksionimit të tregut vendor. Jam këtu sot bashkë me zëvendës ministrin tim mentor Arifaj, me të cilin kemi punuar sidomos gjatë mesit këtij viti e tutje në finalizim të strategjive të ligjeve dhe bashkë me kolegët nga departamentet e industrisë, inovacionit, ndërmarrësisë, turizmit, të cilët kanë udhëhequr grupet punuese për këto politika dhe për këto ligje. Me këtë rast, unë dua të falenderoj grupin punues bashku me ekspertë, sidomos për departamentin e industrisë, me të cilët kemi bërë shumë analiza të zinxhirëve të vlerës së mbrëmshme të sektorëve prioritar industrial dhe mend si rezultat i gjithë kësaj analize gjatë punës së këtij viti, kemi finalizuar draftin e politikës industriale që për më shumë e shumë vite i ka munguar vendit tonë. Pra është fjala për strategjinë për zhvillim industrial dhe për krahjen e biznesit dhe një falenderim të veçantë për grupet punuese në këtë strategji. Ne këtë strategji e kemi tani në konsultim para prak dhe nga janari do të jetë në konsultim publik, pra strategjia për zhvillimin e turizmit dhe kjo strategji ka sjellur një kornizë politikave për nxitjen e zhvillimit industrial dhe hartimi i këtij dokumenti shpreh rëndësinë që qeveria e Kosovës i kushton sektorit të prodhimit në arritjen e një transformimi strukturor të ekonomisë së Kosovës. Vizioni i politikës industriale është që deri në vitin 2030, industria e Kosovës të jetë transformuar në një industri më të integruar globalisht, e cila është në gjendje të prodhojë produkte me vlerë të lartë të shtuar dhe të ofrojë punësim të denjë. Për më shumë, gjatë këti viti, ne kemi paraqitur nisjen e negociatave për marrëveshjen e tregtisë së lirë ndërmjet Republikës së Kosovës dhe shteteve të EFTAs. Negociatat për marrëveshjen, për këtë marrëveshje thjesht kanë qenë të lansuara në qershor të këti viti dhe kemi vazhduar me dy rundet e negociatave në Gjenevë dhe në Prishtinë drejt një marrëveshje të tregtisë së lirë. Marrëveshja e tregtisë së lirë mbulon fushat e ndryshme në të cilat palët do të kërkojnë bashkëpunime të madhe dhe çështje tregtare si tregtia e mandrave, barriera teknike në tregti, masat sanitare dhe fitosanitare, lehtësim të tregtisë, rregullat e origjinës duke përfshirë bashkëpunimin doganor dhe të drejtat e pronësisë intelektuale. Vlen të përmendet që në rundin e dytë, që ishte këtu në Prishtinë në fund të nëntorit, ne kemi shprehur qëndrimin e emër të delegacionit kosovar për të përfshirë në negociata edhe tregtinë e shërbimeve, përveç tregtisë së mallrave, ku të dyja palët, pra delegacionet nga vendet EFTA dhe nga Kosova, kemi rënë dakord që të vazhdojmë shkëmbimet tona profesionale për shërbime në nivel drejtues, me idenë që gjatë rundeve të ardhshme edhe shërbimet e sektorëve të caktuar të përfshihen në procesin e negociatave. Për më shumë, në marrëveshjet e tregtisë së lirë ne kemi negociuar edhe marrëveshjen për pjesëmarrjen në programin e tregut të përbashkët. Program ky që synon fuqizimin e mbikëqyrjes së tregut të mbrendshëm, përmirësimin e konkurrueshmërisë së ndërmarrjeve, sidomos të ndërmarrjeve të vogla të mesme dhe në standardizime evropiane, në fushën e mbrojtjes së konsumatorit dhe sigurisë së produkteve, në zinxhirët e industrisë së ushqimit, në rritjen e cilësisë të statistikave e shumë të tjera. Negociatat janë përfunduar, gjërsa procedurat e ratifikimit do të jenë në fillim të vitit 2023. Çka duhet ju njoftoj më shumë,
është finalizuar edhe strategjia e turizmit për vitet 2023-2030 dhe tani është në diskutim publik, si dhe janë duke u finalizuar edhe udhëzimet administrative që derivojnë nga ligji i turizmit. Dhe si që jeni të njoftuar edhe me herët rritja rezervës shtetërore është bërë për produktet bazike si gruri, vaj, sheqeri dhe nafta, kemi 1.600% rritje të rezervës shtetërore, falë vendimit të kryeministrit me 10 milion euro buxhet shtesë për vitin 2022 dhe më shumë në vitin 2023 me 15 milion euro. Të nderuar gazetar, ju njoftoj edhe për furnizën ligjore për post politikave, që kemi plotësuar një furnizë ligjore që kontribon në lehtësimin e të berit biznes dhe zhvillimin e konkurrueshmërisë. Kemi përmirësu, është një kornizë që përmirëson infrastrukturën e standardeve dhe cilësisë përmes miratimit të legjislacionit përkatës, hartimit politikave miratimin e standardeve të harmonizuara me Bashkimin Evropian, akreditim të laboratorëve dhe zbatimi i programit për eliminimin e barrierave teknike në tregti 2021-2025. Janë gjithsej 10 ligje dhe 25 udhëzime administrative që i kemi zhvilluar hartuar gjatë këtij viti. Dhe dua t'i përmendi disa që janë aprovuar në kuvend dhe miratuar para praktikisht në qeveri aprovuar në kuvend. Gjatë këtij viti, pra ligji për mbrojtjen e konkurrencës, ligji për tregti me jashtë, ligji për turizmin, ligji për markat tregtare, ligji për topografi të gjysmën përqyesve, ligji për inspektimet, një reformë e mirë pritur për shumë vite, ligji për patentat, ligji për dizajnin industrial, ligji për mbrojtjen e sekreteve tregtare, ligji për punimet nga metale të çmuara, ligji për masat e përkohshme të produkteve themelore në rastet e veçanta të destabilizimit në treg, dhe vlen të përmendet edhe projekt ligji për parqet industriale dhe parqet teknologjike tani për miratim në qeveri, si dhe ligji për investimet e qëndrueshme tani për miratim në qeveri. Punë të mirë kemi edhe në projekt ligjet për inovacion dhe ndërmarrësi dhe koncept dokumenti për fondin për inovacion që janë në proces të finalizimit. Për më shumë gjatë këtij viti kemi zhvilluar edhe koncept dokumentet për ligjin për odën ekonomike, ligjin për tregtinë e brendshme dhe udhëzime administrative, koncept dokumenti po ashtu për pronar përfitues dhe koncept dokumenti për shoqëritë tregtare. Nuk po hyj më shumë t'ju njoftoj për 25 udhëzimet administrative, por kryesisht janë për infrastrukturë të cilësisë, janë për rritje të konkurrueshmërisë, janë për thjeshtim të procedurave, për mbrojtje të biznesit dhe më shumë. E sa i përket përmirësimit mjedisit të të berit biznes dhe mbrojtjen e tregut dhe konsumatorit, angazhimi ynë gjatë këti viti ishte edhe në reformën e inspektimeve, ku kemi arritur rritje për 67% në numrin e inspektimeve në krahasim me periudhat paraprake, pra gjatë këti mandati, me gjithsejt 5.432 inspektime tek operatorët ekonomik, dhe viti 2022 me gjithsej 2830 inspektime. Për herë të parë, në Republikën e Kosovës ka filluar mbikëqyrja efektive e produkteve të ndërtimit, me qëllim që të sigurojnë cilësinë e ndërtimeve të larta banesore, rregullimin dhe mbikëqyrjen e tregut të produkteve të naftës, formalizimin e bizneseve në fushën e tregtisë me naftë, rritjen e kontrollimit të cilësisë së naftës dhe mbrojtjen e konsumatorëve nga spekulimet me çmime, në situatën që kemi trashëguar, që kemi me inflacion për shkak të ndryshimeve gjeopolitike në botë. Reforma e inspektimeve është një ndër reformat kryesore në 10 vjeçarin e fundit. Përmes ligjit për inspektime që kemi miratuar në kuvend me 18 janar 2022, përcaktohen parimet e inspektimit rregullat për organizimin e organeve inspektuese në kompetencë të administratës shtetërore dhe komunave, rregullat për koordinimin e veprimtarive të inspektimit dhe procedurën e inspektimit. Përmetej në vazhdim e ngritjes së kapaciteteve me ligjin për buxhetin e vitit 2023, do të kemi edhe 28 pozita shtesë për inspektoratin qendror, pra prej vitit të ardhshëm. Ka edhe më shumë, por duhet ju njoftoj se kemi sigurinë e ndërtim. Në Republikën e Kosovës kemi filluar mbikëqyrjen efektive të produkteve të ndërtimit me qëllim që të sigurojnë cilësinë e ndërtimeve të larta banesore.
Minti ose Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ka ndaluar nga çarkullimi në treg armaturën jo cilësore e cila për 20 vite ka hyrë në ndërtimet e larta në Kosovë. Janë ndaluar mbi 100 ton armaturë. Janë ndaluar nga tregut cemente jo cilësore që nuk garantonte forcinë e nevojshme në ndërtesa. Janë ndaluar dhe kthyer në vend të origjinës 50 ton cement. Sot materialet ndërtimore në Kosovë janë cilësore dhe të sigurta falë mbi këqyrjes së rreptë në treg. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, sa i përket rregullimit dhe mbikëqyrjes së tregut të produkteve të naftës, pas më shumë se një dekadë në mars 2022 ka miratuar ligjin, ka përpiluar, qeveria dhe parlamenti ka miratuar ligjin për tregtinë me produktet e naftës dhe karburantet e ripërtritshme, prandaj sot konsiderojmë që në aspektin e ligjshmërisë mbrojtjes së konsumatorit, tregtisë, çmimeve dhe cilësisë së produkteve të naftës kemi një treg të rregulluar në këtë fushë. Ju pak a shumë jeni edhe të njoftuar për veprimet tona gjatë vitit 2022, por i përmendi disa. Formalizimi i bizneseve në fushën e tregtisë me naftë dhe derivateve të naftës. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, fal edhe miratimit këtij ligji dhe sjelljes së një mirë funksionimit të tregut të naftës përmes ligjit, kemi arritur që afrot 98% të operatorve ekonomik që të pajisen me licenca valide, gjithsejt 700 pika shitse të karburanteve ose të produkteve të naftës, në krahasim me vitet para prake që ishin me pak se 50% të operatorve ekonomik të licensuar. Dhe kjo besoj që ka rezultu dhe kemi dëshmu edhe me statistikat që kemi edhe rritje në të hyrat bugjetore, kur kemi formalizim të tregut, të naftës ka dhe raportime në administratën të atimore dhe kështu me shumë edhe të hyra dhe formalizim në treg. Rritja e kontrolimit të cilësisë së naftës ka rezultuar në gjetje me parregullsi të shumta, që ka penguar mbikëqyrjen, rrezikuar cilësinë e produkteve dhe i ka sjellur dëm buxhetit të shtetit dhe sigurisë publike. Ju jeni të njoftuar me herët për revokimin e 4 licencave për 4 operatorë ekonomik, të cilët për më shumë vite kishin kashpërdorur licencat e përpunimit për prodhimin e vajrave të rënda industriale për ngrohje. Prandaj është ndaluar kashpërdorimi, gjë e cila ka ndikuar direkt në zvogimin e informalitetit dhe para ndalimin e kashpërdorimit me cilësi të produkteve të naftës. Gjithashtu gjatë vitit 2022 janë sekuestruar mbi 300.000 litra karburante jo konform me aktet nënligjore, të destinuara për furnizim të Ministrisë së Mbrojtjes së Forcës dhe Sigurisë së Kosovës. Ka edhe më shumë, por vlen të përmendet nga gjithsejt 5.432 inspektime, janë 1.974 inspektime të realizuara tek operatorët ekonomik me veprimtarinë e produkteve të naftës. Në tërë territorin e Republikës së Kosovës, duke rezultuar në marrjen e 1276 mostrave për testim të naftës dhe produkteve të naftës. Dhe në këtë rast, në 17 raste ose operator ekonomik kemi gjetur edhe naftë jo cilësore, ndërsa ndaj të tjerëve janë duke u shqiptuar edhe gjoba dhe ndëshkime sipas legjislacionit në fuqi. Nëse duat ju njoftoj edhe më shumë për mbrojtjen e konsumatorëve nga abuzimi me inflacion, e gjatë vitit 2022, Qeveria dhe Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë kanë zgjerë 4 vendime për rregullim të çmimeve të naftës, gjë e cila ka ndikuar në masë të madhe në mbrojtjen e konsumatorëve dhe luftim të praktikave të padrejta tregtare, si pasojë lëvizjeve të mëdha të çmimeve, inflacionit botëror dhe spekulimeve në treg. Mandej baza ditore janë vendosur çmimet në madje në baza ditore janë vendosur çmimet tavan të naftës dhe produkteve të saj. Inspektorati i tregut gjatë muajit mars 2022 ka mbyllur 2 depo qendrore të produkteve ushqimore me qëllim të parandalimit të abuzimit me rritjen artificiale të çmimeve me thekse të veçantë vajit ushqimor. Çmimi i importit në atë kohë kur kishim këtë spekulim ishte 1.20 euro, kurse në treg i njëjti vaj mban të çmimin 3.49 euro. Për rritjen e konkurrueshmërisë, rritjet e eksporteve dhe nxitjet e investimeve me përkrahje të bizneseve, kemi mbështetur 139 biznese që eksportojnë ose kanë potencial të eksportojnë në shumën e granteve prej 9.8 milion euro.
Kemi organizuar 17 panajire ndërkombëtare për sektorët prioritar, ku kanë marrë pjesë 107 ndërmarrjet e vogla dhe të mesme dhe një mision shitjes në vjet me 15 ndërmarrjet e vogla dhe të mesme në sektorin e tikut. Për tyre vetëm në vitin 2022 janë përkrahur 83 ndërmarrje që të marrin pjesë në 13 panajire ndërkombëtare që janë mbajtur në Greqi, Angli, Gjermani, Zvicër, Holand, New York, Spanjë, Francë, Chicago dhe Poloni, ku kemi promovuar 560 produkte kosovare. Kemi organizuar 3 forume ekonomike me Austrinë, Poloninë, Greqinë dhe kemi mbështetur forumin ekonomik me Gjermaninë përmes Kiesës. Lënë përmendet se kemi takuar edhe 54 investitorë në këtë ministri që janë të interesuar të investojnë në Kosovë dhe të informuar, ku prej tyre 10 prej tyre janë të zotuar. Lënë përmendet kompania Lidl, kompania Perutnina Ptuj, Thomasen, që është për përpunimin e mishit të Rosës, Perutnina për përpunimin e mishit të Pulës, pra duke filluar nga mbarështimi zogjve deri te përpunimi dhe eksporti i tyre, por edhe furnizimin në tregun ton. Kompani të ndryshme në fushën e përpunimit të metaleve, prodhimit të inxhinierisë mekanike, kompaninë autotekstil e të tjera, pra prej këtyre takimeve përmenda vetëm disa. Është mbështetur në lidhje me inovacion dhe ndërmarrësi, është mbështetur edhe parku i inovacionit dhe trajnimit në vlerën prej 3 milion euro me qëllim të fuqizimit të ekosistemit inovativ. Është zhvilluar projekti iniciativa për fuqizim digital, ku gjatë vitit 2021 dhe 2022 kanë përfituar 62 ndërmarrje, prej tyre 35 në përgjithësi nga gjinia femërore, të cilët kanë zbatuar projektet e tyre në fushën e digitalizimit. Por vlen përmendet se kemi edhe shumë e shumë kërkesa nga bizneset, që është një mesazh i mirë për të digitalizuar dhe do të kërkohet edhe më shumë vëmendje, do të jepet edhe më shumë vëmendje për krahjen e tyre kryesisht në certifikim, digitalizim dhe trajnim, për t'i lehtësuar këto bizneset që sa më shumë të penetrojnë në tregun rajonal ndërkombëtar, sepse tani pas COVID-19 edhe më shumë vijnë kërkesa për t'u furnizuar nga tregu i Kosovës. Është edhe projekti për zhvillimin e turizmit që kemi nënshkruar me Zvicrën, që është në përkrahje të zhvillimit të metem të turizmit, të zbatimit të ligjshmëris, ligjit pra për turizmit, udhëzimet administrative, për sigurinë e produkteve, që janë për turizmin e më shumë. Lidhur me zonat ekonomike, është më rëndësi të përmendim edhe përkligjin për parqet industriale teknologjike, që i përmenda edhe me heret, dhe përfundimi i investimeve në infrastrukturë në zonat ekonomike në vështri në vlerë prej 140.000 euro, në zonën ekonomike në viti prej 89.783.000 euro, si dhe kemi filluar mbështetjen financiare për zonën ekonomike të Lipjanit në vlerë prej 600.000 euro për 2 vite dhe për 3 vite në zonën ekonomike në Rahovec në vlerë prej 1.5 milion euro. Vlen të përmendet se edhe në vitin e ardhshëm kemi plane të reja edhe për zona tjera që do t'i quajmë parqe industriale dhe parqe teknologjike për më shumë hapësirë për bizneset tona me potencial eksporti, por edhe bizneset vendore që të zhvillohen më shumë, të krijoj një sistem ekosistem inovativ, por edhe më shumë hapësirë për të rinë tonë. Kemi nënshkruar edhe marrëveshjen për shfrytëzim të 4.000 metra katror me stik për t'i ofruar të rinjve tanë më shumë hapsirë për inovacion, për teknologji, por edhe për ndërmarsi në sektor të tjerë industrial. Si rezultat i aktiviteteve, investimet e huaja gjatë periudhës janar, shtator 2022, kanë arritur për herë të parë në 570 milion euro, se 566.9 është 570 milion euro, ose 43.6% rritje krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2021, ndërsa gjatë periudhës janar-tetor të vitit 2022, eksporti i mallrave ka arritur për herë të parë në vlerën për 774.4 milion euro, apo 26% rritje krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2021, pra janar-shtator. Krejt në fund, ju njoftoj se gjatë këti viti Republika e Kosovës për mes organizimeve të udhëhequra nga Ministria Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë për 6 muaj,
është përfaqësuar në ekspozitën botërore për herë të parë në mesin e 192 shteteve pjesëmarrëse në Expo Dubai. Nëpërmjet pavionit Republikës Kosovës në Expo Dubai 2020, e cila ka marrë një kohë donse shumë të madhe nga përpjekjet tona të ministrisë që të dërgojmë sa më shumë përfaqësime nga Kosova, qoftë nga industria, nga kultura dhe nga fushat e tjera, ne kemi pasur mundësinë që përfaqësimet tona kombëtare në forum dhe ngjarje të ndryshme të janë ti ekspozojmë vlerat tona dhe potencialet kombëtare nga fushat e ambientit, kulturës, turizmit, bujqësisë, industrisë, inovacionit, energjisë, arsimit dhe sportit, duke rezultuar në rritjet e faktorizimit të shtetit në arenën ndërkombëtare, rrjedhimin e bizneseve vendore me bizneset e huaja, me zyrim të bashkëpunimit dhe krijim të lidhjeve miqësore, me mundësi për bashkëpunim ekonomik në të ardhmen me shumë prej vendeve pjesëmarrëse në Expo Dubai, pra gjithsej 192 vende. Dhe kjo ekspozit ka arritur numërin e përgjithshëm të vizitave në 24.102.967 vizitor gjatë periudhës 1 tetor 2021-31 mars 2022. Në fund krejt më mbetet të ju falenderoj të gjithë kolegë nga Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, bashkëpunëtorët, bizneset dhe të gjithë ata që kontribuan për arritjet tona gjatë vitit 2022, në hartim të politikave, në hartim të legjislacionit, në informimet të ministrisë për të gjitha situatat në treg që i kemi pasur gjatë krizës me inflacionin e gjatë situatave të tjera të spekulimeve apo ndoshtave ndonjëherë të koordinimeve të përbashkëta në mes rrjeteve tregtare apo bizneseve që të kenë një çmim të përbashkët për pak kohë të njëjtë. Edhe kjo është duke i falendëruar qytetarët tanë që njoftojnë, por të gjithë edhe nga bizneset e shëndosha që njoftojnë se nuk janë të gjithë që e duan këtë situatë, por ka dhe biznese të cilat kanë pasur shumë mirë kuptim me rritjen me inflacion dhe nuk kanë rritur çmimet e tyre që janë për t'i falendëruar publikisht. Dhe që anti i falenderoj edhe qytetarë që vazhdimisht kanë raportuar dhe kanë qenë në komunikim të afërt me ne. Kemi adresuar shumë qindra mira ankesat e tyre, 4.000 më shumë, nuk e dija i përmenda, të qytetarëve që janë ankuar për kesh përdurime dhe kanë pasur ankesat e tjera. Edhe ju si gazetarë të nderuar që na u bashkuat sot për t'i ndarë bashkë arritjet dhe punën e bërë gjatë këtij viti, faleminderit shumë dhe urime viti i ri 2023. Po? Jo, një rështë. Po, lirisht. Jam Arta Sufika, Sfarin Kacopika, Ministre të Djarë në të në për e gjukatë që për në të në pasuris, a kërë me do në të leqen? Falem derit për pytjen, sot jam për raportin e suksesit, por lejonit ju njoftoj që ky vendim që erdhi dje nga gjykata, pra kjo dispozit, ka bazë vetëm elementin e faktorit kohë, dhe është faktor që ka ikur pa qëllim të keq dhe pa dashje gjatë vitit 2020, kur kishim pandemin, kur ishim në përballje me krizën në pandemi, kur kishim edhe konfuzion me shumë raportime që ishin shtyrë gjatë kohës pandemisë, dhe me asnjë përfitim, nuk kemi të bëjmë me asnjë përfitim, nuk kemi të bëjmë me asnjë dëmtim të askujt, pra është çështje e lëshimit të kohës kur kemi raportuar me vonesë, dhe si pasojë e qasje sime në gjykatë lidhur me këtë çështje, është përcaktimi i tillë i vetë dispozitës ligjore. Unë nuk kam marrë ende vendimin, do ta marr, ta analizoj dhe kështu. Unë nuk e kam lexu vendimin dhe sot jam për raportimin e të arriturave të ministrisë. Shfrytëzoj të drejtën time të mos përgjigjem pa e pa vendimin. Faleminderit, çdo të mirë. Udhime edhe juve.